Një numër i konsideruar grash nga organizatat jo qeveritare të ndryshme, sot kanë prezentuar edhe gratë kuvendare nga Komuna e Prizrenit për të diskutuar lidhur me pasurinë e përbashkët dhe sa i gëzojnë këto të drejta në pronën gratë bashkëshorte në Kosovë. Ku me këtë rast për këtë temë ka folur fillimisht drejtoresha ekzekutive e institutit Injekt, Luljeta Aliu. Pasuria përbashkët është pasuria që krijohet gjatë martesës, në dalim prej pasuris të veçant, e cila është pasuria që ke marë si trashëgimi, ose ke fitu para se me hi në martes. Në Kosovë, e dim se shifra adhunës në familje është 40.9%. Në vetë, gratë që janë deklaru, 40.9% të grave, dhe më thonë, përjetojnë dhunë familje. Është një shifër shumë e naltë, dhe me thonë gati gjysma e grave përjetojnë dhunë, ato që janë deklarua, se ka shumë që nuk janë deklaru. Edhe këtu flitet për dhunën fizike, vetëm, dhe me thonë dhunën fizike, ku janë format tjera të dhunës. Pse po e ceki dhunën? Po e ceki, se në fakt, këto ndërlidhen, pasuria përbashkët dhe dhuna, për mendimin të me ka një korelacion pozitiv, me që në momentin kur dikush e ka mundësin në qasjen e pasurit përbashkët dhe për mbijetes dhe për eksistencë, nuk kish me eduru as dhunën fizike, as dhunën psiqike, as verbale. Kurse në këtë të bim, prezentuan edhe mbigjelje zhuri zyrtare për të drejtat e njeriut dhe për barazi gjinore në komunën e Prizrenit dhe përfaqësues të shumta të organizatave jo qeveritare si nga Strimoria e Prizrenit, Qendra për Këshillim dhe për Kraje Dora Dorës, gratë kuvendare nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca e Paratëmërinë e Kosovës, Nisma dhe të tjera.